Mbrëm Partia Demokratike Shqiptare në ambientin e restorantit Europa ka mbajtur tubimin qendror duke hapur dhe fushatën parazgjedhore për zgjedhjet e Këshillit Nacional Shqiptar. Të praneshëm në këtë tubim ishin një numër i madh pjesëmarrësesh. Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Zotri Ragmi Mustafa, bartësi i listës dhe kandidatët për zgjedhjet për Këshillin Nacional Shqiptar, përfaqësues të strukturave të PDSH-s, aktivistë dhe simpatizantë të tjerë. Fillimisht është bërë prezentimi 15 kandidatëve të cilët do të garojnë për zgjedhjet e Këshillit Nacional Shqiptar, dhe më pas, bartësi i listës së Partisë Demokratike Shqiptare për zgjedhjet për Këshillin Nacional Shqiptar, Zotri Enver Mehmeti, ka bërë dashpalosjen e plan programit të kësaj partie. Ndodhemi në fazën më të rëndësishme historike për luginën e Preshevës. Në çdo etapë, por edhe në këtë, Partia Demokratike Shqiptare ka qenë njëra nga partitë më të zëshme në aspektin kombëtar gjatë tërë veprimtarisë politike, dhe që duhet të jetë një ndër më meritorja të jetë pjesë edhe Këshillit Kombëtar Shqiptar. Lista e saj pra përfshin kuadro të reja dhe kombinime në njerëz me përvojë dhe me energji të reja. Partia Demokratike Shqiptare gjatë përpërjes së fundit në Këshillin Kombëtar Shqiptar ka qenë mjaft aktive dhe e vendosur të mbrojë vlerat kombëtare. Si në arsim, kultur, informim, përdorim zyrtar të gjuhës shqipe, simboleve kombëtare dhe gjithë aty ku ka të bëjë me identitetin kombëtar shqiptar. Në fushën e arsimit, me këmbgulje dhe angazhim të përditshëm, me hapa konkret për të siguruar tekste për nxënësit tanë, për historinë tonë shqiptare dhe të gjithë tekstet ku mbrohet dhe avancohet identiteti kombëtar. Kanë përkrahur kuadrat arsimore në organizim të seminareve, kanë mbrojtur shkollat tona shqipe nga ndërhyrja tashmë e qartë politike e Ministrisë së Arsimit. Por mes Këshillit Kombëtar Shqiptar u ndihmuan studentët tanë për rritje të kuotave në të gjithë universitetet, sidomos dy vitet e fundit, rritja e kuotave në Universitetin e Mjekësisë të Tiranës prej një kuote para 3 viteve në 15 vitin e kaluar dhe 20 këtë vit me angazhimin e Këshillit Kombëtar Shqiptar. Dhe me insistimin e vazhdueshëm të palëshëm për njohjen e diplomave në nostrifikimin e tyre, për të mbrojtur të ardhmen kuadrat tona, shoqërinë tonë. Ndërsa nga fusha e informimit, përkrahja e mediave pa dallim, pa ngjyrosje partijake, për informim të drejtë dhe lirinë e mediave, nga fusha e kulturës mbështetje gjithë aktiviteteve kulturore pa dallim, deri në angazhim për themelimin e një jeti kulturor ku do të kenë mbështetje më të sigurt, më të madhe institucionale me qëllim konkret ruajtjen dhe kultivimin e traditave tona kombëtare. Në përdorimin e gjuhës shqipe nëpër institucione, në emërtime, në shenjat e komunikacionit, insistim në Këshillin e Lartë Gjyqësor për përdorimin e gjuhës shqipe në procedura gjyqësore, për propozime ligjore për të mbrojtur identitetin tonë. Sidomos ka mbrojtur simbolin kombëtar, flamurin kombëtar, përkundër trisnive të vazhdueshme dhe dënimeve nga ana e politikës së shtetit për përdorim institucional. Partia Demokratike Shqiptare dhe programi kryesor në fushat do të jetë ruajtja e institucionit më të lartë kombëtar që të frymoj Shqip, me gjithë kompetencat ligjore që i ka dhe të vazhdoj të ndihmoj procesit të luginës së Preshevës për bashkim me Republikën e Kosovës. Pasi që konsiderojmë nëse ky institucion kapet nga partitë që tashmë janë në koalicion me SNS-in dhe se janë deklaruar publikisht se do të ndryshojnë flamurin kombëtar për shqiptarët e luginës, kjo do të dëmtojë rënd procesin shumë vjeçar të luginës për bashkim me Republikën e Kosovës. Pasi jemi në momentin më të rëndësishëm historik të ndërkombëtarizimit të çështjes së luginës së Preshevës, Partia Demokratike Shqiptare do të japë maksimumin që Këshilli Kombëtar Shqiptar të prezantojë e ruaj vetëm interesin kombëtar dhe në moment të rëndësishëm të kontribuojë për të mirën për shqiptarët e luginës deri në finalizim të aspiratës kombëtare të shprehur me referendumin e 1 dhe 2 marsit të vitit 92 për bashkim me Republikën e Kosovës. Dhe kjo do të cilë dobi për shqiptarët kudo që janë, pasi që arritja ndë një marveshje paqe mes Republikës e Kosovës dhe Serbisë, do të ashton të sigurin
edhe për gjithë shqiptarët kudo që jetojnë edhe në pjesë tjera të Serbisë. Andaj, me rrëdhimin e numrit 5, për bashkim, ju të gjithë që jeni sot këto, dhe gjithë qytetarët që ndihen shqiptarë me zemër kuqezë, të Partisë Demokratike Shqiptare, do vendosni përfundimisht drejtimin ka të shkojë Lugina e Preshevës. Ju ftoj të gjithë të angazhohemi që fitoria e Partisë Demokratike Shqiptare të jetë fitore e gjithë shqiptarëve të Luginës. Partia Demokratike Shqiptare për zgjedhjet e 4 nëntorit garon me numrin 5.